Një ngjarje e rënd ka ndodhur në mbrëmjen e së premtes në zonën e Dukagjinit në rrethin e Shkodrës. Dy persona kanë humbur jetën pasi janë vrarë me armë zjarri. Bëhet fjalë për dy turistë çek, burrë e grua, të cilët kanë rënë në pritën e ngritur nga persona të paidentifikuar. Ngjarja ndodhi i rrethorës 20:30 minuta në rrugën e Dukagjinit në fshatin Prekal, ndërsa mësohet se viktimat ktheheshin nga një kamp i ngritur prej turistëve çek. Çifti i turistëve udhëtonte me një mjet furistrad tip Nissan me targa çeke. Sa po mjeti i ka kaluar një kthes të fortë, është gjendur në mbreshërinë e plumbave të automatikut. Fillimisht u mendua se ishte një ngjarje aksidentale, por policia e Shkodrës konfirmoi se po hetohet pista e grabitjes me pasojë vdekjen e dy personave. Burime të policisë lokale bëjnë me dije se autorët e këtij krimi të rënd dyshohet të kenë qenë dy. Ata janë larguar nga vendi i ngjarjes me një motor. Mbreshëria e plumbave ka bërë që makina e tipit Furistrad të devijojë nga rruga për disa metra. Grupi hetimor ka mbritur në vendin e krimit dhe ka nisur punën për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Mësohet se viktimave u janë marrë paratë dhe të gjitha sendet e tjera me vlerë që kanë pasur me vete. Po sipas burimeve policore, grabitja ka qenë edhe motivi i krimit, ndërsa forcat e policisë po krehin zonën në përpjekje për të kapur autorët.